Vllaznia hell një hap të gabuar në turin qerk final të kupës së Shqipërisë, teksa ka humbur ndeshjen e parë me Erzelit me rezultatin 2-1. Ndeshje kjo e luajtur pas zidën e sëmërkurës në stadiumin Arena Ignatia të Rogozhinës. Një lojë jo shumë bindëse e Vllaznisë, e cila nuk arriti të shfaqej e rrezikshme ashtu si në ndeshjet të mëparshme, e cila sjell humbjen e parë të kuqe bluve pas 11 javësh. Edhe pse në pjesën e parë të ndeshjes kishte raste në të dyja portat respektive, fraksioni i parë mbyllet me rjedha të paprekura 0-0. Në pjesën e dytë loja ka më shumë ritëm, pasi të dyja skuadrat kërkojnë fitoren. Rezultati zhbllokohet në minutën e 64 me Erzenin që kalon në avantazh përmes Sasanit, i cili duke ndjekur nga afër aksionin Shiakës, dërgon në rjet një top të kthyer në lojë nga ana portierit Shkodran Krisiçari. Vllaznia nuk pajtohet me dizavantazhin dhe tekniku kuqe blu Çatip Osmani lëviz menjëherë me stolin duke përforcuar repartin sulmues. Goli për kuqe blu vjen në minutën e 87 me autor mbrojtësin Gerard Smiley, i cili duke mbështetur sulmin depërton drejt zonës vendase, aty ku në pozicionin ballor lëshon një tomajt potente e cila shkon direkt e në rjet. Duket se entuziazmi i golit të barazimit do të shfrytëzohej nga Vllaznia për ndonjë gol tjetër të dytë, por këtë mundësi nuk e jep Erzeni, pasi në një aksion model të Shiakasve topi harkohet në zonën shkodrane, aty ku duke shfrytëzuar pasivitetin e mbrojtësve të qendrës, Kacbufi godet sakt duke shënuar golin e dytë për Erzenin. Me rezultatin 2-1 në favor të Erzenit mbyllet e gjithë ndeshja duke shënuar një hap të gabuar të Vllaznisë në turin çarkfinal. Gjithsesi fati kualifikimit për në turin gjysmëfinal do të vendoset pas 2 javësh në ndeshjen e kthimit që do të luhet në stadiumin Loro Borici.